Tema për cilën sonte do të flasim titullohet me titullin Kërkuesi i shpëtimit. Kërkuesi i shpëtimit. Në sens, sonte do të flasim për një personalitet shumë të madh, për një shok të pejgamberit alayhis salam, për një njeri i cili me të vërtet ishte kërkus dhe hulumtus i madh i shpëtimit. Do të përmendim rastin dhe ngjarjen se si ky njeri i cili e kërkoi shpëtimin, respektivisht të vërtetën, e gjeti të vërtetën. Fjala është për shokun e madh të pejgamberit alayhis salam, Salman al-Farisi radhiyallahu anhu. Salman al-Farisi radhiyallahu anhu. Imam Dhahabiu në librin e tij madhështor Sir Alamun Nubala, kur fol për biografin e Salman Farisiut, Salmani ishte prej përsis me prej ardhje, për ato edhe është i njohur Salman al-Farisi. Imam Dhahabiu në fillim duke fol për biografin e këtij njeriu thot Hafidh ibn Asakir rahimahullah, kur ka fillu me përmend emrin e ti dhe me fol lidhje me biografin e ti, ka thon Salman ibn al-Islam, Salmani i biri i islamit, për shkak se ne e dim se persianët e vjetër feja atyre ka qenë feja zjarputiste, i kanë bëj badet zjarit, zoti i tyne ka qenë zjarit. Sikur se këtë djetar ka dasht me injoru emnin e babës ti, së është më rëndësime e përmend emnin e babës ti, mirë po, kur ka përmend se i biri kuj është kënë njeri, ka thonë kjo është i biri i islamit. Baba i ti është feja islame, dhe me të vërtet, sander i madh është për atë njeri që kur shkruat jeta dhe biografia i ti, i thojnë, filoni është i biri i islamit, nëna e ti, baba i ti, familje e ti dhe çdo gjonjetën e ti ka qenë feja islame, nder dhe respekt shumë i madh për këtë njeri. Salman al-Farisi, kunja e ti na ka qenë Ebu Abdullah. Kë njeri ka jetu gjatë, ka jetu mjaft, ka vdek diku parafërsisht në moshën 80 vjeqare, ka vdek në periudhen kur muslimant kanë qenë të udhequr prej khalifës Othmanit radiallahu anhu. Unë nuk dëshiroj me humë ko, dëshiroj me fillu me njëre me rastin dhe ngjarjen si e ka pranu islamin Salmani, ose me fillu me përmend tekstualisht udhëtimin e Salmanit drejt vërtetës, si e ka hulumtu shpëtimin dhe të vërtetën Salmani radiallahu anhu. Dhe pastaj kur do ta përmendim tekstualisht tregimin se si e gjeti të vërtetën, në fund do të nxjerrim mësime dhe dobi nga ky tregim. Ky tregim është i vërtetë, ky hadith është i vërtetë, i cili gjendet në koleksionin e Imam Ahmedit dhe dietarëve të tjerë. Këtë rast apo këtë tregim e transmeton Abdullah ibn Abbasi radiallahu anhuma, të cilin tregim e tregon drejt për drejt nga Salmani. Dhe gjoni që ka thot haddethani Salmanu al-Farisiju hadithahu min fihi, thot më ka tregu Salman Farisiju në gjarin e ti, të cilin e kom pranu drejt për drejt për gojës e ti. Që do në thot, zingjiri këtë regim është aq autentik, aq i vërtet, sa që Abdullah ibn Abbasin atë regon se qka dhe si ka ndodh Salmanit drejt për drejt për gojës tina. Nuk ka ndërmjet Abdullah ibn Abbasit edhe Salmanit ndër një tjetër. Dhe gjeni tani të regimin. Po e fillojmë me lejen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Thot Salman al-Farisi, po fillon me të regu kush ka qenë kjo njeri dhe si ka fillu ekspedita e ti, udhtimi i ti, hulumtimi i ti për të vërtetën dhe për islamin. Kun të regjulen farisien min ahli Asbahan, thot Salmani, kom qenë një njeri me prej ardhje prej Persis, Persian, Persia
Në të kohë sot Irani i sotshëm. Dhe populli iranian janë persian. Min ahli Isfahan thotë që kom ardhur me prejardhje prej një qytetit edhe sot e ka këtë emën Isfahan ose Isfahan. Min ahli qaryati minha yuqalu laha Jayyun thot pikrisht kom jetu në një vendbanim ose në një fshat vogël i cili quhet Abi Dahqan qaryati thot babaim ka qen njeriu i cili e ka udhënç ose prisi i vendbanimit tim thot Selmoni kom qen krijesa më e dashur tek babaim mas shumë dhe ka dash babaj vet Selmonin thot as shumë ka dash babajem sa që prej dashnis të madhe që ka pas dajmeje ka pas edhe fëmijë tjerë po Selmonin e ka dash mas shumë ti e ka burgos të shpia në atë kuptimin e burgut pozitiv dhe e ka jap një detyr shumë më rëndësi në fejnë e tëne i ka jap detyr që këtë djalitina që i ka dash mas shumë ti me u përkujdes për zjarin aq kanë qenë të devotshëm në fejnë e tëne të kotë sa që kur brenda 24 orve nuk kanë leju me undal ose me ushu zjari që që njësa të devotshëm se zjari nënkupton në fejnë e tëre Zotin dhe kur zjari është indezur ata nënkuptojnë duke i bo i badet e adhurojnë zjarin baba i tina e ka zgjil djalin e vetë të cilin e ka dasht mas shumëti prej dashni smalë që ka pas ndaj djalit vetë e ka burgos të shpia dhe detyra tina ka qenë kryesorja që Selmani me u përkujdes për zjarin mos me leju që zjarin me undar kur 24 orë zjarin me qenë indezur shpenzime mirë për shqeqoni sa devot shmeri sa dashuri kanë pas për fejnë e tyre të gabume vazhdan thot babaj im Selmoni ka qenë një njeri i cili është marë edhe me trekti ka pas preokupime dhe obligimet shumëta thot një dit duke punu babaj im rëth një obligimi rëth shpis duke u marë me rindërtimin e një muri thot u preokupu atë shumë u habit mës ati muri iran men se do të më shku dikush më kujdes për punën e tina të mahershme më tha mu i tha baba Selmonit tha o djali jem shka dhe për kujdesu për biznisin tem kur s'kesh dal për shpis se tha pej dashnis madhem ka burgos të shpia vesh më kujdes për zjarin tha unë edhe kur dole për shpis tha kishte kod gjatë që s'kisha dal për shpis tha rrugës të hec me shku të vendi i punës babës tha e pash një kish prej kishave të krishtere kur ma heret nuk kisha pa kish kur ma heret nuk kisha dëgju për ndonjë besim dhe fe tjetër tha kur u afrova afër kishe i ndiva zërat e atyne besimtarve në kish të u lut tha më pelqej a i zodha ato lutje vendosa me hy mrenda me shiqu drejt për drejt adhurimin e tyre në kish tha kur e pash adhurimin e të krishterëve në kish dhe i dëgjova lutjet e tyre si lutëshin ata u dashurova dhe ndosa me ndajt në kish derin për endim e haroj punëm kë qëj baba derin akshëm dhe fillova me bo pyke në lidhje me këtë fe fillova me e papërs afërmi si lutën cilat jonë rritet fetare në kish në fund tha, kur erdh koha erdha këshomi me dalë prej kishe më këthyt e shpia i veta ata dhe i thash kjo theja e juj ku e ka burimin prej kah ka ardhë theja e juj më than theja jon burimin e ka prej shamit na shumë herë spjegojmë kur lezonin libra sham ose hadithet e pejgamberit me sham në nënkuptohen këto shtetet kohës sodit. Me sham në nënkuptojmë shtetin e Siris të sotshme, të Jordanit, të Libanit, të Palestines dhe një pjesë
e shtetit artificial të Izraelit. Për shkak se shteti i Izraelit është shtet i cili është shtet artificial i improvizum, i ndërtum tokën e hujnë, tokën e muslimanëve, respektivisht në kohën tokën e palestinezve. Tha burimin kjo fe, feja krishtere e ka prej shamit. Tha, sheqani, sa njëri i menqur, dhe sheqa, si e spjegon udhtimin e ti, ekspeditin e ti, hulumtuse drejt vërtetës, mënyrë shumë precize. Sheqani njëri u i menqur, kur do në mund njëftu me diqka tre, kërkon burimin e saj. E mori vesh, që kjo fe burimin e ka prej shamit. Tha u ktheva të shpia. U vanova, u vonu shumë, baba i vetë, njëri i madhë, prisi vend banimit, pasanik, e kish aktivizu tërë shoqërinë me dalë me e kërku, ka i ka me djali. Tha kur u ktheva të shpia, në mramje, baba i brëngosum, më tha, ku ke qenë? A nuk të qova une, a nuk të obligova për një punë, ku mbeti deri tani? Djali i tha babës, pa o baba im, rrugës të shku, aty ku më obligove, i pash do njerës, të cilët lutëshin, dhe lutjet e tyne, feja e tyne, vendi kultit ku ata lutëshin, kisha respektivisht, më pelqej shumë, mbeta aty dhe u mahnita me atë fe. Tha nuk kom pa fe e matë mirë sa jo fe. Baba reagoj, shi qo shka i tha baba. Tha o birim, nuk ka hajrë në atë fe. Feja më e mirë është feja e të parëve tonë. Me i boj badet zjarë. Tha djali i thash babës, asësi, vallahi, feja më e mirë ish feja aty në sësa feja jon. Subhanallah, njëriu me logik të shëndosh, me njëra do të kupton se qëfar feja është ajo, kur zjarë është zoti ty. Atëherë, tha Selmoni, kur e kuptoj baba jem, se une isha i magjepsur dhe i mahnitur, me fejnët krishtarve, filloj mu frigu për mu, dhe më prangosi, më lidhi me zingjil, që mos me shku në ditën tjetër prap mu interesu në kish për besimin e krishterë. Mas disa kohë kanë ardhë disa të krishterë të Selmani i prangosur në shtëpinë e tij me zinxhirë. Ky ju tha atyne, ju lutem me tregoni në momentin e parë kur vinë tregtar prej Shamit dhe kur vendosin më u kthy prapë në Sham, më lajmëroni mu se unë jam i pari i cili dëshiroj me shku me ata tregtar në Sham. Pse me shku në Sham? Se kërkoj ke mu informu dhe me mësu fen e cila i pëlqejke prej burimit me e marë, me e marë prej bazës. Erdhen disa tregtar prej Shamit, njëran në sot shëmë përsi, kur edhe koha mu këthy mbrapa trektart, e lajmërun, kë aqë shumë u fliju, iki prej babës, prej shtëpis, prej prangave, dhe ju bashkan gjitë karavanit trektarve, dhe shkoj me ta në Shamë. Kur shkoj në Shamë, filloj me pytë, për njëriun më të mequr të fesë krishtere në Shamë. E lajmërun se njëriun më i mequr dhe më i dishëm për fejnë krishtere në të botë në Shamë, filon prifti. Shkoj dhe e gjeti filon priftin. Kur e gjeti filon priftin, shkoj dhe i tha, am pranën mu, une më konë shërptori joti, ti me më mësu fejnë time, dhe fejnë tonde, dhe deri sa ti e gjallë, pse ti mu më mëson fend, unë do të shërbej ty, do të jemi gatshëm dhe do të jem në urdhat e tua për çdo shërbim. Ai pranoi. Shiqoni çfarë çmimi po e paguon. Po është në gjendje çdo gjë me pranu, vetëm për mu u lajmëru dhe mu informu për fen që i kishte hin qef, mirë po prej burimit. Shiqoni tash çka thot për këtë priftin, që kishte qenë prifti më i dishëm. Fa kana rajul su'i. Salmoni thot, po farë këtë farë prifti ma i dishmi,
në shëm për fin kështë ere në të bot kështë qenë për thotë Selmoni njëri i keq njëri me karakter të keq pse në të rëgon shkakin thotë je mëruhum bis sadagati wa ju rëgibuhum fiha fa i dhe gjemru i lejhi minha eshja i këta në zahu li nëfsi fa këj prifti i në gjithë ke njerëzit me jep sadaka i në kuraj ke njerëzit me jep lëmosh i ka shti me jep lëmosh sadaka mirë po shkoj ke edhe vjedh ke sadaken nuk ju jep ke fukarave shkoj ke mshef ke për vete ky Selmoni që u bon zonë si tina me mësufen edhe më shërbim tina e shike se kë njëri dijën po njëri keq po e nëzit gjematin popullin me jep sadaka lemosh për njerëzit në vojtar mirë po pa e vjedh dhe po i mledh po i mledh thesart kur diqë këfar prifti i meqëm u mledhen populli mi abon derimet e fundit me e varos djem atje të dera po isho djem do djem hajde një ka se ka vend hajde një ka mësërini të dera atje keq mësërini hajde një ka qërë dhe nëllët ka vend hajde një ka vend edhe edhe një dhe dveta mi imranda dhejt pesmajt edhe nëllët ka vend u mledh populli me pregadit dhe me voros priftin që kështë qenë njëri me i dishëm po kështë qenë njëri me i keq atëherë para se me voros Selmoni tha popullit qytetarve tha kom obligim ju të rëgu një sen tha këj prifti juj, prisi juj ka qenë njëri i keq krejt pasurin ju që ka e keni jap sadakan, lëmoshen për njerëzit e vafër këj krejt i ka vjedh dhe i ka mledh i ka mshep rëzik i madh e folin i fjalt madhe me o prek prisin e fes një njëri që me vite e ka udhek një shoqëri atë të shkam kryt atë a than ke kujdes shka flet tha ka qenë këtu, a ki argument tha hajdiri me mumi u tregu ku i kam shep kur shkun e pan se në kish i kam bush 7 arkat mdhaja me lemoshen e njerëzve kur e pan populli se sa njëri i keq që kanë kënë kë të mlefosum e morën e kryqun për zvdekni pasaj e morën e gjojtën me bgur edhe vendosen ashtu me elon mos me shtin dhe për i mlefit ani pse deri para sa ishte gjallë ishte njëriu që i printe njëriu ma ma autoritet po kure kuptuan se ka qenë njëri i prisht njëri që i ka kishpërdor pasurin dhe sadakan ja japën dënimin e meritum në vend tina e vendosen një prift tjetër thotë Selmoni ky prifti i dytë që e vendosen në vendin e tina فما رأيت رجلا لا يصلي الخمس أرى أنه أفضل منه أزهد في الدنيا ولا أرغب في الآخرة شي كان يشكا ثوت ثوت كي ديوتي ثوت نو كومبانيري شي كان يشفر بشكريمي بريسيز ثوت نو كومبانيري ماتمير بس اي شي فال بس كو نماز سي كي سفال ثوت نو كومبانيري ماتمير سي سو كي بريفتي ديوت بو مينو سي كو نمازين بس اي شي فال بس كو نماز thot se sa kë njeri cili ka qeni devatshëm ka qeni përkushtum ndaj ahiretit natën është lut ditën ka është lut i badet që i manë fejnë vet këj prifti i dyt thot dhe komësu sende shumë të mira pe ti thot sa që aq ka qeni i dashur të kune ka kom arrit kulminacionin dhe dashuris për këtë njeri për këtë prift ka shtë menqur thot dhe këj ka vazhdu me ta me i shërby e me i shoqëru deri sa ka ardhë dhe fundi jetës tina para se me vdek i kom thonë o prift këti prifti dyt masit dek ti të kush po më drejton kush mundet më kon një njëri që në më shku prap me i shërby edhe me marë mësim për fen thot o birë jem boto është prish njerëzit jënë prish mirë po unë të porositi ty me shku filon vendin aty është një prift i cili është besnik dhe është i përkushtjum drejt mësimeve të shnosha të fesë krishtere në atë ko shkon dhe masit deky e kërkon filan vendin filan njerion thot në kaqu filan prifti aje pranon edhe vazhdo në dhe ati me i shërby deri sa i vjen deka dhe atina mas i vjen deka dhe këtina thot para se me dek thot edhe ty tërë fundi Selmoni thot me kënë pëmë porosit
tash me shku, ku i me shku, cilit prift me shku, me i shërby, kish plët prifta, mirë po kjo djegme ato të parin, ish njeri u maj meqmi, maj dishmi, po njeri i prisht, për mës mu djeg, po i vet priftat, se priftat e njojnë njën i tjetrin, si kusha që o gjallart, që njën në mës vete, kush është i meqem, kush është i meqem, kush është i marë, kush është i marë, kush është i pastër, kush është i pastër, kush është i prisht, atë ka të prisht, kush është hajnë, kush është hajnë, ha, po, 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 nuk po e fëfim në kërkën, se të ashtë dikush në përcil, të nesëm të në mëndhojnë, i bonë o gjallartë hajnë as i bonë, jas po i bojmë, po, me të vërtet, njën me zvete, dhe ka o gjallartë që kësh përdorin, djerësën e gjëmatit, as ka, ata që shkrujnë hajmalia, ata që kujdesën për tyrbe, qka janë ata, a më si thuj hajnë, E më që kam i dhënë, kriminal, ma but, a më kriminal, të mom, njësaj, që është dush, kriminal, kriminal. Tha me kënë pëmë përësit, të cili prift më shku, tha shkënë një vendi cili quët Amurije. Aty është një njëri i menqër, një prift, i cili e praktikon fenë drejt, shkove, shoqëraja ato, tha të shkove ataj, e gjeta njëri të mirë, mirë po, krejtë këta ishin mosh, tha dhe aty ju afru koha për me vdekë. Tha mirë po, kur shkova të këj prifti në Amurije, tha para se me vdek, a i kishte pasuni, krejt pasunin, tha edhe në kisha punu në diqka, malamu, tha tani unë u bona pronar i shumë lopëve dhe i shumë dheve, lopë edhe dhenë, dire, dosha, tha u bona pasuni, para se me vdek këj prifti në vendin Amurije, i thash, ty po të ko afru e gjeli, të kush po më porosit me shku, Nga se sot njerëzit jënë largu për imësimeve të vërteta Tha më tha kjo prifti i fundit Na mërije Tha o biri jem Une nuk njëh Mo njeri në si përfaqin e tokës Dhe gjej këto fjallë Nuk njëh une mo njeri në si përfaqin e tokës Pre njerëzve të fesë krishtere Që i din dhe i përmbat Aty në imësimeve të vërteta Atë shnosha të fesë krishtere Mirë po Etash Deri këtu ke Epizoda e parë Ose periudha e parë Për i këtu tash fillon periudha e dytë Thot mirë po, dhe gjo birjem është afru koha Me dal një pejgamber i Allahut i ri Tha une nuk e di kush është e njëri Mirë po mësimet e Isës a.s. në njëll Ajna ka kazu Për afërsisht disa Cilësi Disa simptome Alamete Tha e njëri i cili do të del është afru koha Se mu o prishin njërës Nuk ka mo njërës që e din të vërtetën E kur të prishin njërës Që nuk e din të vërtetën Atëherë Allahu e dërgon pejgamberin Për me e këthy edhe njërë njërzimin Në rrugën e vërtet Tha është afru koha me dalin njëri Që është pejgamberi Allahot Tha në po t'i ka zëj disa alamete E para tha Simptomi i par tha A njëri tha është prej Arabve Dikush po ankohet se po bën zhurmë dikush, nuk e di atin dytin kata po bën dikush zhurmë apo s'po bën, mirë po ju lutem që ci. Tha e para, tha e pejgamberi që do të vjen tha është prej Arabëve. E dyta, tha e pejgamber që është i vërtet, do të detyrohet mu largu prej vendit vetë ku ka lindë, do të detyrohet me emigru, me shku në një vend, i cilë është vendi nxehtë dhe ka shumë palma të hurmave. Për Medinën Tha unë po t'i kalzoj Tri karakteristikat këti njëriut Tha këj njëri ka tri karakteristika Tha karakteristika ati e par Këj njëri nuk han Pej sadakës Sadakën nuk e han Lëmoshën nuk e han këj njëri Tha karakteristika e dyt Hedijen dhuratën e pranon E treta Tha mes shpatullave Mes dy shpatullave në shpind Tha e ka vullin e pejgamberlokut Në shpind E ka vullin e pejgamberlokut Në shpind Në vullin e ti shkrun La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah La ilaha illallah Për juda e dyt Shumë me e fështir se e para Tash po fillon Ulltimi i tina i fështir Ulltimi i tina i gjat Qëka o bo? Ta është këtë djali ri Doet me fillu hullumtimin Me u thu
me shku më me mujt më ofru ati vendit që kyja përshkrujti ato cilësi. Me shku me e gjithë një vend ku ka harap, ku është vendin gjithë, ku ka shumë hurma, edhe me shku me avërtetu krejt ato tri karakteristika, që nuk e hanë sadakan, që e pranën dhuratën, hedijen, edhe që e ka vullin me shpatullave, vullin e pejgamber lëkur. Kam janis, që kam e bo? Se kyjë tha, tha e njëri, tha ka më ardhë me fen e vërtet të Ibrahimit, a.s. Thotë Selmoni, thumë me mate, vdish kë prifti i fundit, i amurijes, që i ala dhe pasunin, thotë kombet në amurije në advend, në shëmë, thotë një kodë gjatë, deri sa Allah ka dëshiru, thotë kur paprit mas nidit, një karavani trektarve prej fisit kelb, një fis arab me fisin kelb, a ishin trektar, tha shkova dhe ju afrova dhe ju thash, a keni mundësi me ma kry një shërbim? A mundëni me marë me mqun token e arabve? Krejt që to lëp, edhe që to dhenë, që ka pëjshini t'juja t'jon. Që qani o vlazit e mi dashur, kur njëriu është i interesum për të vërtetën, kur njëriu seriosisht e kërkon shpëtimin, nuk i intereson ati pasuria. Pa pëjshini krejt t'a lëp, edhe këto dhenë, krejt jon t'juja, vesh një shërbim kryjami, merem një me veti edhe qanem një kurnojnë arab, së spëti. O, kurse pranon këtë ofert, e pranon. Po këta njerëz, arab, këta trektari ishin kënë të prisht, këqi, ku mësë më kënë të prisht, halas ish ardhë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, sa Resuli sallallahu alaihi wasallam i ka kthjell arabt, sa arabt kanë qenë në degadencë, kanë qenë të zhytum, një ignorancë të madhe, në gjahillok, kanë qenë thundrina, bërlok, kur farë vlerës kanë pas, deri sa nuk e ka dërgu Allah dhul gjelal, dhe nuk e ka zgjedhë prej mesit tyne, Muhammedur Rasulullah. Dhe për një kotë shkurt, jënë bo zëtnit e dunjas. Për një kotë shkurt, këta njërë që jënë konë qoban, beduina, enda cak, poshtë e nëllë, në përshkretina, cuba, për 23 vite, kanë diplomu në akademinë e Rasulullahit, jënë bo zëtnit e dunjas, 14 sheku i kanë sëndu dunjan. La ilahe illallah. Tha po mëre, hajde me ne, në të qëjmë shamë. Tha kur kemi mbrin vendin e quajtur Wadi al-Qura. Tha më kanë mashtru, më kanë marë pasurin, këta të lëp, tha më kanë shit rëp për një jahudi. Së sot poshtë, a i tha krejt këtë pasurin për jo japi, vetë qëmë një vendin kur nojnë apt. E kanë pa të shkret, i vetëm, i e bëngji, kërën shku, kanë otu një këtë gjatë, leqja kanë vjedhë pasunin, po me keqja, njëri u i lirë u borop, e kanë shqit edhe e kanë borop, për kënë e kanë shqit për një jahudi. Mirë po, caktimet e Allahot dhul gjelal, shumë herë jënë të mshefta për ne dhe ne nuk dim, vjen një kader i Allahot dhul gjelal, ti hidrohesh, ti mërzitesh, ti brengosesh, pse të goditi diqka, po ti e ishkret dhe une, se nuk e din se pak ma von, mas ati kaderi, mas ati caktimit Allahot, mas asaj njarje, më shefet një sukses shumë i madhë për ty. Me dëvërtit ishtë o shumë tragike, o shumë e dhimshme, se si përfundon këtë djal, ka shpuntor, ka qindërshem, ka që sinqer, i lirë, përfundon mu bor rop, mirë po pikrisht në robrin e ti filan khajri. E blen një jahudi, këj jahudia, e mërë, rob, fillan me i bozullon me sekqyr, një dit, vjen të kjo jahudia, djali i agjës ti, jahudi, prej Medines, prej fisit Benu Kurejda, në Medine kanë jetu tri fise të jahudive, Benu Kurejda, Benu Nadir, edhe Benu Kajnuqa, do të me i dit të zene, do të zene do të me i dit, shumë më rëndësi, shumë në dim palivja, ja nisë, fiset e i lirëve. Po mirë, kulturë, me ditë, kemi prejardhën për e tëne. Ja njës lojle informata palidhje, qka po bojnë lejtarë që tash, në Zvicër, a ku jonë, sa po hajnë, qka po pinë, qka po bojnë, natën, qfar diskoteka po shkojnë, sa po hargjojnë kumare, kejto informata neve, invazioni informatave, sulman, kinë këto këtu në krysë, dinti, që boni Ronaldo, Malaldo, krokodili, aj, vishë, nuk po problem kjo. Mirë, e po mirë, do të me i dit ato që kanë lidhe me fenton shumë më rëndësi, do të me i dit.
i zorta, po mirë, po ti një qenë informata, po imësan, po imësan ajë pej Brazilit, që ka të lidhë me Brazilin, po imësan ato pej Kongos, breku i Fildeshte, po mirë, që ka të lidhë me breku në Fildeshte, e me Rasulin të lidhën shumë sende, së pej Gamirit, e du të me i ditë ato. Erë djale a gjestina, të këzotnija i tina, jahudi, prej Medines, këja shetit, atëm të ashtë që të, po, të ashtë. Kja ishte hapi pari tina, më ju afru të vërtetës. Mritin Medine, mritin Medine. Mirë po piga mire e sanë këtë ko ishte në meke. Kësë po din, mirë po mritin Medine. Kur mritin Medine, e pajti vendin zetë. Po shenë 4 onë hurma. Tha, që këj do të më konaj vendi që do të më ardhaj. Tha është Selmoni për thotë. Wa ba'tha Allahu Rasulahu sallallahu alaihi wasallam fa aqama bi Makkah ma aqama al-asma lahu bi dhikrin ma'a ma ana fihi min shughl ar-rifq fa shafat Selmoni fa kur edha unë në Medinë Allahu dhul jalal vetëm e kishte dërguar s'po din kështu musliman halo kishter kë mirë po don me prit kët njerëj fa unë tha isha sa jam konë në Medinë Allahu vesh e kishte dërguar Muhamedin alayhis salam pa ishte në Mekë se ne e dim se pejgamberi ka qëndruar në Mekë 13 vite. Mirë po tha unë nuk kisha mundësi me dëgju a ka dalë ndë një njeri në Mekë, a s'ka dalë se unë isha robë në robëni e robë jo qale, miskin veç punë, veç obligime robë thumë me haqëra i lë Medina tha pastaj pejgamberi e rrinë Medina emigraj hijretin ka zanë për mundimet e tia sa e ka mundu zotnija i ti sa ka hek tha një dit isha hypëm në maje të palmës të hurmës. Maj hurme. Ty vjel hurme, ty bohë hizmet, zëtnis. Tha, zëtnia jem poshtë aty, ertha një njeri aty dhe për i thët. Në sens, gjalli Agjestina erdhë dhe tha, ja fulan, katër Allahu beni kajle, wallahi innahum el-ana, la mujtemi'una bi Quba ala rajulin qadima alayhim min Makkah al-yawma yaz'amuna annahu nabi. Djali ajë zotni Selmonit ky nalt në hurma po vil hurma po ban Muhammed po i thot o miq Allahu i vraft filon kabilen filon fisin në Quba. Kubaja ka qenë një vend banim periferit Medinës tash për momentin Medinë Kubaja pjesë e Medinës Kubaja, një vend banim, o pjesë Medinës. Po në atë kohë, kur ka arë pejgamberi pej Mekës Medine, ka qenë vend banim i ndonë. Edhe mas parti pejgamberi ka ndërtu gjamin Kuba, dhe ka qëndru disa javë. Pastaj ka arë dhe ka ndërtu gjamin në Medine, gjamin e tina. Mas parti pejgamberi është ullë në Kuba, ka boni falloj strategjie, është pregadit tereni, mas disa jave ka arë pej Kubas në Medine. Kubaja për afërse 70 km pej gjamis pejgamberit Medine, vend periferi. Jahudia për i thët jahudis Allahu e vrath filan kabilen jenë mledhën Kuba o dal një njeri i ri po pretendon së është pejgamberi Allah e ata jenë mledhë masti ata jenë mledhë masti kyke maje hurmes po indin këto informata edhe tha jëmë kënë të urzu për i hurmes kër i këmë një këto informata edhe tha zhri pa shpejt gati i këmë ra për mi kryzot njës tha po i thëmë ati, qka the maherë, qka the? The o dal një njeri, tha ty thonë këto fjalë, zot një e më ka hishu plak, më ka gjujtë për tokë, ka fillu me mre, dhe qka ti intereson ty puna jote, puna e punën e vjil hurma? Tha i thash, mërë unë e dëgjova se ka dal një njeri, nuk më lënë tha ma shumë informata mo, dhe gjë tash, tash po fillon sfida, sprova, këta është duhet me i bo planet, me shku, me kërku, ku gjendit kë njeri, edhe me e vërtetu ato tri karakteristikat, që i kishton, nuk e han sadakën, lëmoshën, nuk han pej lëmoshës, hedijen, dhuratën, e pranën, edhe me zdi shpatullave e kavullën, shumë problemi madhë, ku me gjithë këtë njeri? Thotë Selmani, unë si robë, kisha mledhë diska pak, pasoni, të pavlerë pak, tha dola një ditë në Medine tha edhe i thash ku është ai djali që po i thët vetës pejgamber ku është ai buri më tha në filan vendin në shkova tha ku shkova e pash tha shkova dhe e afrova i thash
kom dëgju për ty që je njëri i mirë, je njëri i ndershëm, po i udhëzon njerëzit me e besu Zotin, une kom dë sadaka dë lëmosh, ja urna për të japi ty dhe mëslimanve. Thot Selmoni, i thiri shok të vetë, i tha hani, kë ka që pak hur me dosenë, tha a vetë nuk hajke. Ha, e mora vesh si e para dull. Karakteristika e ti e par u realizu. Sadak që pëhan. Mirë po tash kanë metë edhe dy sende. Se pejgamberi të Allah të kanë pas të ndalu me hunger pej sadakës. Se është konsideru në nëqmim që për pejgamberin e Allah dhul gjelal me hunger sadaka. A dhuratin hedijin e ka pranu pejgamberi sa zemë. Edhe ka porosit me jap hedije, se hedija është një element shumë më rëndësi që i bën muslimant më odasht me zvetët. Mas disa ditve i mledhje dhe dohurma, shkoj të pejgamberi, e mësaj venin tash. Herën e dytë i tha, o njëri i mirë, herën e erë dhe të pruna dosen dhe sadaka, shok të tu u ushqyn, ti nuk u ushqeve. Ti kom pru dohurma hedije, dhurat, urna. Tha pejgamberi i thiri shokt, edhe shokt hajshin edhe kuj hangaj. Tha e vërtetova dytën, e mora vesh, kam bejt vesh edhe një karakteristik, edhe një me vërtetua, këtë qaj pejgamberi vërteta jo. E treta me e fështira, qësh me i thonë dëshë shpindën, pse me i thonë dëshë shpindën, problem, mes dy shpatullave. Tha, kur kisha ko, gati dytën, tretën dit, shkojsha në Medine. Gjdo are, u mundosha, hani dit, kur shkova të pejgamberi, tha, ndodhi një gjenaze, kish dek një musliman. Tha, pejgamberi në islam e bajti gjenazen. Tu e bajt gjenazen, normalisht njeri kur e bajt gjenazen, ka nevoj munj, ka nevoj muqu, me qu të vori. Tha, e pasht, tha, kur ullet njeri, kur bjen në var, edhe pejgamberi, teshat e pejgamberi kanë qenë, nuk kanë qenë tash si këto të kohës tonë që jonë dveshmet, ngoshta e, mundin e me paramendu qëfar këmishe e improvizu me ka vesh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tha e pashta mes shpatullave tina pushkrun diçka. Tha mirë po u zgatësha e këqyrësha. Tha deri sa e pash mirë mes shpatullave tina vulja kushkrun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tha edhe mos pa, s'ka mu tash mu qka mu. Edhe tha ju gjujta dhe e përqafa. Kure përqafa i thash ja Rasulullah. Edhe filoni mi a të rëgu. Unë jam filoni. Krejt pja të rëgu në bivillimit. Jam djali ko marrë pej përsisi. Jam kënë gjërë në gjërë do të baba më ka dash. I kom bojë zmet zjarit u kon zoti jon, një ditë kom kalu ka kisha, krejt, ha pejgamberi e sa, o knaq, më përqafke, edhe, o bo musliman, ha qka do të me dhe, do të me dhe, e shhedu en la ilaha illallah, o e shhedu en në Muhammed Rasulullah, u kripu una o bo musliman. Mirë, po o bo musliman, po i robnum, thot Selmoni, për deri sa kom qenë rab, s'ko mujt me marë pjes, asë në luftën e Bedrit, asë në luftën e Uhudit. Këto dy luftën kanë ikë. Muslimon po, po i robënum. Një ditë, tha erdhat e pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, edhe pejgamberi më tha, o Selmon, ti duash me bo diçka për me zgjidh problemin tënë. Mu liru për i robënis. Qysh mu liru për i robënis? Tha, thuj zotnis tënë, qka lip ti për i meje, me mlon të lirë, mu bo i lirune, mu liru për i robnisë dhe mu bo njeri i lirë. Ta shko bënë një mërveshje. Erë Selmonit e zotnija i ti jahudi, shi që një drejtësin e islamit të vlazën, a nuk ka mujt pejgamberi sallallahu aleyhi sallam më shku me ushtrin e ti, dhe me i thonë jahudis, kjo musliman shë e këta. Mirë po drejtësia e islamit. Islami nuk i banë zullum, kërkuj. I tha zotnis, qka li pej me e tha, më u bohën e i lirë, shi që një qëfar kushtit fështirë. Se ishte, Selmoni e kishte një karakteristik, ishte ekspert për kultivimin e hurmave. Ka qenë shumë ustah i mirë me imbajt palmat e hurmës e trupin e hurmës e me kultivurmen. Po i thotë zotinja Selmonit, e din filan token ku e kom? Po. Tha ty ka pas hurma ma heret, po nuk ka mujt kush me i këqyrë, jon kelbe, jon prishë, tha kërkoj prej teje me njallë 300 trupa të hurmave. 300 trupa me i kultivu. Tha edhe 40 si me thonë
strajce vogël, si s'pun kujtohet tani një shprehje, me i marë, dhe më thonë, një 40 strajca të vogla të mbushme me argjend. Shmim i madhë. Ha besat koftë. Erë të pejgamberi sa dhe zëmë, tha ja Rasulullah, ma ka qitë kushtin, qmimi shtrajtë shumë. Tha qka? Tha më ka lypë filën tokën që është tokë e dekme, me imbil 300 fidane të reja të hurmave, edhe asë një nuk guzon me dështu, se i lypë 300 trupat hurmës. Plus kësaj, 40 strajtësat vogla me argjend. Pejgamberi tha më së friga. Pejgamberi, një fushatë e boni. Tha, kush ka me ndihmu vllavit? Njerëzit, në atë kohë, shumë njerëz, tregti ka qenë kultivimi hurmës, kanë pas bashkë. Tha, kush do me japë fidane vllavit? Erë një sahabe 30, një sahabe 20, një një 15, një 14, profesori a bon 300 copa. Pejgamberi i tha, o Selman, kush kanë me imbil, bënu gati kejt, bëni hazër senet, kush kanë me imbil, thirëm edhe mu, edhe une kom qef me marë pjesë. Tha dhe po t'japi mishde, se asë një nuk kam me dështu, krejt kanë me nëzon, se dora e ndesh me pejgamberit mori pjesë të imbil. Dhe shkoj pejgamberi bashkë me dorën e ti imbili 300 fidane. Thotë Selmoni, vallahi, asë një pej fidaneve nuk dështoj, 300 zonën. Gjysa e qmimi të kry, tha ja Rasulullah, këto nëzonën, tha po, kalyp qmimin, argjend kalyp shumë. Bëhet mirë, tha Selman, bëhet mirë. Kalun edhe disa ditë. Mas do dite, erë Selmoni, pejgamberi, ja gjujti. Një strajz dë vogël. Tha shka që e zëtë njësë? Tha ja Rasulullah ka kërku qmim të madhë, a ju në krejt këta argjend këtu? Shka që e tha? Subhanallah. Shqeqani sa kanë qenë të bindur shok të pejgamberit në diçka kur i ka përësit pejgamberi? Spo din sa ju në? Tha shkova dhe kur fillova me anëgje, tha vallahi, tha 40 dulën, asë nuk dulën 41, asë 39, 40 dulën. E tha tash e i lirë. Tha tash e i lirë. Subhanallah, shqeqani bingen e shokve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në ato fjalë, në ato porosi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju ka thonë atyne, edhe mas kësaj Selmoni u boj lirë dhe pastaj ka vazhdu, ka marë pjesë edhe në betejën e Hendekut dhe kështu deri sa ka vdek në periudhën e Othmanit radhiyallahu anhu dhe ka jetu deri në moshën 80 vjeqare. Këtu përfundon ekspedita apo udhtimi i Selmonit radhiyallahu anhu. Tani edhe pse nuk kam hetë shumë kohë, kam hetë shumë pak kohë, do të mundohemi me nxjerr mësime dhe dobi prej kësaj ngjarje. Një dietar, një hoxh i madh në Medinë, ka emrin Sheikh Yahya al-Yahya, një hoxh i joni, një herë ne kur kemi qenë atje në Medinë, kur pa të fol për këtë rast, i pa të nxjerr 60 dobi. Është një dobi të vogël, një dersë e vogël, 60 mësime prej këtij tregimi, ne do të mundohemi të përmendim disa nga se 60 nuk kemi kohë për shkak se koha jon është afruar. Ndoshta tregimi është i gjatë, kush nuk e ka ditë më herët tregimin, e ka vështirë me e mbajtë mend bash ashtu krejt saksisht. Mirë, po nëse nuk doni me haru këtë tregim, atëherë ktheuni sonte në librin Fragmente nga jeta e shokëve të pejgamberit alayhissalam, apo kush ka ndonjë libër tjetër në lidhje me shokët e pejgamberit, edhe lexojini jetën e Salman Farisiut, edhe nuk do të harroni tregimin e tij për shkak se udhtimi i tij me të vërtetë është shumë interesant dhe ky njeri kaloi nëpër shumë sprova të mëdha derisa erdhi te e vërteta. Dobinë e parë që nxjerrim prej këtij tregimi është se shokët e pejgamberit alayhissalam kanë pas interesim të veçantë në lidhje me tregimin. Që do të thotë se edhe ne duhet kemi interesim të veçantë në lidhje me tregimin. Tregu për qëllim tregimin që i ka treguar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe shokët e tij. E jo prallla pa lidhje. Fatkeqësia jonë më e madhe është me të vërtetë fatkeqësi e kohës tonë që ne si prind ardhshëm nuk mundemi fëmijëve tonë me u siguru tregime për jetës pejgamberit, tregime për shokët e pejgamberit, e fëmia jon detyruar me shiqu dhe i din tregimet e Tom i Gjerit, e Pik Panterit, e Kuta Dione, e lloj-lloj filmat vizatum që nuk kanë vlerë dhe fëmia si fëmijë ato çka e sheh edhe ato e don, në ato dashurohet. Kjo fatkeqësia jon, sikur se ne të kishim mundësi mu përgatit fëmijëve ton tregime për jetën e pejgamberit alayhissalam, më u përshtat asa ata e kuptojnë për jetë, për moshën e tyre. Se ka mundësi edhe tregimet, për deri sa për shembull
se di tash unë jam dal për herë rrjedhave, por kur jam ikon në të vogël, për shembull, këtë kemi çmu sport billin, edhe këtë kemi pas qef më bosi ai billi që bëj ke magjie sen. E po nëse ti fëmis tont, a po dini sport billin ajo? Së shragut, diçka e thash nashë s'po dini çka është ajo. Edhe më kon që ne fëmijët ton kemi mundësi më bë tregime si Salman el Farisi ose si sahabeve të majtë burave dhe me u përshtat për kokën dhe moshën e tyne që ata mundën me e kuptu, ata nuk kishin me adhuru dhe me i dasht sport bidhi e me thonë unë jam filoni, jam fistiki ose Harry Potter, ha, dunja të loshe e madhë o bo, shumë miliona dolar jam fitu për të filmat edhe romanet Harry Potterit, mirë po ajmë pej thot Harry Potteri jenë në këtë rast është Salman el Farisi ose është Ebu Bekri, ose është Abdullah ibn Omeri, ose është Enesi radiallahu anhu, ose është Zubair ibn al-Awame, ose është Khalid ibn Walid, ose. Mirë po kjo fatkeqësia kohës tonë. Andaj, pasi që shokët e pejgamberit kanë pas interesim të veçantë për tregimet, edhe ne duhet kemi interesim të veçantë, se ndoshta ky tregim nëse ti dini njerit që don me i bo muhabet lidhje me to me islamin, me atë tregu rastin e Selmanit, që është rast shumë i mirë, që tregon se si një djalë prej një familjes shumë të madhe me mundësi që mu bo dhe këj pari i fisit se baba i ti ishte zotni, mirë po i la krejt ato për shkak të vërtetes, pranoj edhe mu bo rab, e kalej në për shumë periudat fështira, e mundime, e vujtje, mirë po deri sa e gjeti të vërtetën, po kur e gjeti të vërtetën, pejgamberi al-Islam, aqë shumë e respekton të dhe ndëran të Selmanin, sa që shumë herë kur vinë ke Selmanin me zhise, pejgamberi me zothej ke, Selmanu minna, o nahnu min Selman, se Selmani nuk kish familje, se ish pej përsis i huj, ja bëngji, pejgamberi për mës me ndi Selmani vetën të huj, dhe ke, Selmani është pej familjes teme, Selmani është pej neve dhe nemi pej Selmani. Kur kuj nuk ja bëjke këtë ndërë, vetëm Selmanit, radiallahu anhum. Mësimin e dytë që më marim për këti të regimi, është se në të regimet tona, ose në gjarjet tona që dona me imsu, ose dona me i të regu, duhet me pas parasysh zingjirin dhe autenticitetin, vërtëtsin e asaj në gjarje. Ne shpesh herë e kemi mbush kokën tonë me hiqaje, me të regime që ti nuk din, ishkon filoni, ishkon hasa, hysa, palidhje, ato këtë palavra. Mirë po të regimet tona janë të vërteta, që ne thëjmë, transmeton Abdullah ibn Mesudi, Abdullah ibn Abbasit, djali Abbasit, Abbasi migja pejgamberit, thot e kom marrë këtë tregim pej gojës Selmanit, dhe unë të tregoj se kjo gjendet në librin e Bukhariut, Bukhariu e ka marrë pej filonit, ani pse kanë kalu 1400 vite, unë të kazoj krejt se kjo ngjarje është e vërtet, jo me palavra, jo imaginata shkrimtarit, buzbjeshkëve të rrugoves, u e muha e ka marrë ambicjet e gashkruje, thë kërqej, thë e fluturoje, me gjyks topit jam në i grykin, e që përdi ju në palavra. Jo, tregimet tona jënë të vërteta, prej gojës Abdullah ibn Abbasit, Selmani të regon për tregimin e ti, dhe kështu është Selmani, radiallahu anhu, që dhe në thëtë, mos të ambushim kokën ton me informata, kur nuk dim se ajo ngjarje a është e vërtet apo jo. Dobi tjetër që mundëm me nxjerr për i këti mësimi është se sa ka qeni dashur Selmani për babën e ti, mirë po, kur vijen pytje e vërteta, kur pytje feja, atëhere emocionet, lidhja familjare, dashuria duhet më ndërprej, se dashuria me madhe duhet jetë dashuria ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Wallahi nuk po muj, tha nuk po muj, tha, me shku në gjami hap tazi, unë po vinë gjami, po më shetë babës, se baba nuk po ka qetë ma në gjami, e unë nuk po më i diqish një apre shqip, qetin babës, po vinë shetë në gjami. Kjo dashuri, kjo respekt ndaj babës është respekt i gabum, ajo motra tjetër tha, unë e tha jo me gatshëm me qitë shamin, edhe me embulu trupin tem, më u borë obreshe Allah dhul gjelal, mos me bo fesat dhe mos me i provokur opta Allah, apo nona më tranohat bre, qka me i bo nonës bre, apo nona, kjo respekt të i gabushëm, le tranohat, nish le ta qojnë, s'ka këtu respekt, nuk ka këtu respekt, respekti është ndryshe, mirë po kur vjen respekti Allah dhul gjelal ma në pytje, e për hatër të nonës e të babës, se nuk kontribon, kur kush mu respektu baba e nona ma shumë se ne muslimant, se dikush mundet me dhe gjukët fjallë teme, kalim që dhe thot, ha, qaj, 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 hoja, po imësej ke mu bof mija, arogantan dhe i nonës e babës, jo dhe Allahi, nuk kontribon kush në këtë Kosovën ton, për mu respektu baba dhe nona, për mu dit respekti dhe vendi i meritumi prindve ma shumë se sa muslimant, as shkollat, as fakultetet e kur kush nuk kontribon,
vetëm gjamiat kontribojnë që nonës dhe babës me ju jap vendi meritum, me ju kthy respekti, dhe kur kushtetën Kosovë nuk kontribon. Mirë po, dashuria, emocionet, respekti jon në, me vend, deri atëherë kur nuk cenohet dhe kur nuk kthyhen dhe nuk shkelen ligjet e Zotit Gjelle Gjelaluhu. Një mësim tjetër që ka e marim për këti të regimi është se Allahu Dhul Gjelal ka njere bën kader dhe caktim me indodh njeriu diçka që ka ai nuk e ka qef, mirë po më vonë del suksesi. Shiqani, në fillim që ka thamë, baba i Selmonit pe dashuris që ka pas ndaj Selmonit e ka burgos të shpia dhe ka ja ka jap pozitën ose detyren më të ndershmen me i qitë zjarit dru. Ajo ka qenë pozita më ndershme që mos me lonë më ndalë zjarit i badet. Ky kur së dalë? Po që një dit i ka bova kia babes me i thonë, hashko kryo qatë pun, qatë dit që o dalë pe i shpis, aty u konë hajri për ta. Qatë dit që o dalë pe i shpis, aty u konë hajri për ta. Një dobi tjetër që e mësojmë prej këti të regimi, është prindi, nuk duhet fëmijën me mbajt të izolum prej botës. Dhe gjajni këta mirë, mirë për këta duhet me kuptu mirë. Nuk bën me kuptu pa kritere. Prindi e ka obligim me eduku e vladin e vetë në fejnë islame. Mirë po nuk guzonaj kure edukon për fejnë islame me izolu ato. Duhet me amësu edhe të këshijat në të kuptim. Duhet me informu djalin e vetë edhe për fejt e gabume. Se kjo e izolej djalin e vetë. Edhe këta i bëshin i badet zjarit. Kjo nuk kishë ndi ma heret për ndë një fej. Kaloj pa hiri kaloj, ka kisha u dashuru. Ti e edukon djalin tëndë. E vladin tënd me fen islame. Mirë po nëse ti e izolon, edhe fëmija jut nuk din që ka një fe tjetër, nuk din që e në krishlindet, nuk din që ka është Shën Valentini, nuk din që ka është baptistat kjo, a i mundet mu tërhek se ka mundësi me shku me disa njërës të fes tjetër, e tërhek diçka, edhe thot kjo ka me e mirë. Që dëmë thot fëmin nuk bën me izolu prej botës. Mirë po do të mi amësu edhe ato të këshia për më rujt për të keqës. Për ato Hudhaifa radiallahu anhu, sahabe i pejgamberit, thot krejt shokët e pejgamberit, pejgamberin e kanë vetë për hajr, unë e kanë vetë për sherr. Për më urujt për sherrit, me e ditë sherrin edhe më urujt për sherrit. Nuk është musliman i menqur, ai i cili e njeh vetëm islamin dhe nuk i njeh të tjerët. Musliman i menqur është ai i cili e njeh islamin dhe i njeh të tjerët dhe din mi u përgjigj të tjerëve nga se i njeh të tjerët. Në mësim tjetër, çka e marim prej kësaj ngjarje, shiqoni kur feja ka mekanizma edhe metoda me i përfitu dhe me i tërhek tjerët, si provokon të tjerët. Selmoni kalej për balë kishës, nuk kishë ndi për kishë kur, as kishë di që ka qyshë sende, mirë po e dëgjoj zonin e priftvive, edhe lutjet e tyne i pëlqin, hinin fejt. Për kësa e marim një mësime shumë të marë. Mekanizma duhet kemi metoda. Për ato, sa njerës e kanë pranu fejnë islame, mund kujtojt një polak, krishter, i cilë e ka pranu fejnë islame, vetëm kërë ka dëgju Kur'anin duke u lëzu. Prej, Muhammed, Abdul Basit, Abdul Samet, ka qenë një lëzu si Kur'anit i njëri e gjitit, ka vdek, rahmetullah alej, ka qenë prej mbretërve të Kur'anit, që ka lëzu Kur'anin mas mirë të ndunja, e ka dëgju Abdul Basidin të lezo Kur'an, nuk ka dit, edhe ka thonë, kjo muzik më pëlqej, dhe ka fillu më interesu, më hëllumtu, dhe ka thonë, kjo nuk ka muzik, po kjo është libri shejti muslimanve Kur'ani, dhe kjo lezo, ka pa, edhe ka ardhe ka pranu fejnë islame. Ne edhe këtu në ka ndodhë në qytetin tonë, në gjamin tonë, një njëri cili ka qenë dëshmani madhi fejnë islame, një dit ka kalu dit gjumoje, edhe ka pa gjëmatin t'ju falë jashtë. Edhe ati ka bo përshtypje diqka. Qëka i ka bo përshtypje? Jo pëse falën jashtë, po aje ka analizu safin e drejt. Dhe kur është këthy në vendin e punës, i ka thonë kolegës ti që gjëmatli joni. I ka thonë, ti e din që one këm avërzian edhe ju këm i nati. Mirë po sot, e këm ndryshu mendjen. Këm pa diqka në gjamin e juj, që aprej sot ju du. Për hajë, një njeri që të dëshmanë të është për një e u këthy, ama një arabi që ka ndodhi, ha, kur kom kalu, tha ka gjamia, o kom t'jo falë namazit gjumos, i kom pa reshtat e ndrejt, i kom pa të ndrejtum, e kom pa të pamjet bukur, zemrëm ka therë.
La ilaha illallah. Apo është mrekullim kjo mucize? Pse pejgamberi alayhissalam na ka tërheq vetën, imami i mençur, imami i vërtet, hoxha tamam usta, nuk hin namaz, pa u kthy ka gjemati, pa kërku pej gjematit, rregulloni safat, drejtoni safat, afroni mes vete, bashkoni mes vete. Priton hoxha efendia me kthy kryt. Mare pardhen. Mare pardhen hoxha efendi, po. Subhanallah, edhe ma shumë du të mi thonë, falni shpreje, u nërvëzodha, mirë po, Resuli Omeri kishmejre me shtak kishmejre, imamat kishmejre me shtak, nuk o puna me ndrej safat punë thjesht, po o punë më rëndësi, mare hoxha efendi, që thëj ka Abdul Kadri, mare kastravec, kjo puna e madhe, nuk e vogël, qka të kushton ta sekonda, më këthy ka gjemati, dhe shkonin gjamia tjera, elhamdulillah që gjemati poritët, dhe gjemati për imëson me indrejt safat. Subhanallah. Njën i falet një hapë për para, tjetëri një hapë në bas, tjetëri mes dy gjemative është një vendilir me hi i treti aty. Edhe kërdu, ndër që sabin, qërë punë tonde? O plak, o aq, nuk o kjo puna jeme e jotja, por Resuli sallallahu alaihi wasallam është kthy ka gjemati, duke i qurtu dhe duke i thonë, a nuk dëshironi ju të rëndoni dhe të rështoni, si kur se rështohen me lesht para Allahut në qiell? Nuk ka punë e vogël kjo, kjo punë më rëndësi është. Allahu dhul gjelal krenohet, pejgamberi thot, Allahu dhul gjelal krenohet, kur i shes safat e ndrejt muslimanve dhe i thot me leqve, shiqoni ropët e mi, sa bukur i ndrejtu dhe i nërështu. Nuk ka punë e vogël safi, nuk ka punë e vogël safi, sa që ka djetar islam, thojnë, është e lejume edhe namaz, atëhere kur prishet safi, me atër hekve mendjen ati bashkë gjëmatis që e ki afer namaz me dor me atër hek ose me shty ka djetarë dhe kas ljarë kanë shku duke dit vlerën dhe rëndësin e safit. Për ato ne duhet kemi të kujdeshëm, të kemi mekanizma që me i provoku të tjeret. Ti nuk e din që ka i provokon të tjeret, ty do këtë një sendi vogël, mirë po mundet me i provoku të tjeret për të mirë, dhe ata munden me e gjithë rrugën e islamit përshkak se ti ke përdor një mekanizm të mirë. Një tregim tjetër që mund një dobi tjetër që nxirim për këtë tregimi është se jo vetëm në kohën e Selmanit, mirë po çdo herë në histori, edhe në kohën e Sodit, diktatorët kur nuk munden mu pallafaqu me argumente e përdorin rëbnin ose burgun. Baba vet kur e mor vesh se djali vet i ka një qef feja krishtere e lidhi. Dhe kjo i ka ndodh edhe njerëzve në histori, sa djetar islam jo në Burgos, ku shteti dhe diktatorët nuk kanë mujtë mu balafaqu me djetarë të vërtet, atërë që ka me bo, shtinin burg. Shtinin burg, mirë po burg është medrezja dhe akademia e Jusufit al-Islam, burg është për bura, si thojnë shqiptarë, nëse din mu shfitzu mirë, atëherë burgu me dë vërtet është një gjë shumë e mirë, po Allah i dhul gjelal, kur në mos në bof nasib me hinë burg, ne masi po lavdojmë so mirë me hinë burg, nuk do të thotë se po bojmë doa me hinë burg, Allah unë arrujt pisherit burgut, mirë po nëse sprovohem i ndonjere, atëherë du të me shfitzun maksimum, së është medrezja dhe akademia e Jusufit al-Islam, dhe jo e dini se sa ndryshimet mëdha dhe sa influencë të madhe ka pas Jusufi al-Islam në burg, kur ka qenë, kur është burgos, pa drejtësisht, përshkak se diktatori në atë kohë nuk ka mujtë me e pranu propagandën dhe thirin e Jusufit, e ka shtinë burg. Një mësim tjetër që ka nëzirin për këti rasti është jetën e mësheft të priftave. Këta ditë të kone dhe aktuale filmi i Kodi Da Vinci-t, që e ka bo lëqe për galë Vatikanin e shkret atë shajt atë që dojë dhuni, kur ka kazu se sa organizat sekrete dhe kriminele rezikshme që është Vatikanin. Nësë pëjthojmë që është ata i dhenë, nësë pëjthojmë, asë nuk pëgzojmë, po ata vetë, ty njerëzit e ty në të fest të në, kazu se sa Maria, sa kriminalitete, sa organizat sekrete është ajo, edhe këtë regim në këtë regon. Një mësim tjetër që e nëzirin për i kësaj të regimi është se panvarsisht, njerëzit e këqi, sa do që zgatë sheri të në, nuk është e mundur Allahu mos me e qitë në shesh sherin e tyne. A i prifti i pari, a i njeri meqëm që i shkoni keq, a i ka vjedh poplën e vetë, Allahu e din sa vjetë. Mirë po, ani e në mësë dhekës, Allahu dhul gjelal e poshtënoj. Për ato,
الله ذو الجلال ثبت القرآن والله مخرج ما كنتم تكتمون دوك نفورم كرتنوسة آيات شطاطة دي بقرة الله ينزير نشش كريتا توش كان يرزق إم شيفين Por ato, subhanallah, nëse dikush prej neve është dradhagji, nëse dikush prej neve është njeri dhelprak, duhet me njere me i pastru raportet me Allahun, ose me njerëzit, se vallahi, Allahu dhul gjelal mundet me na pushtru, dhe me na marë ftyren, edhe nëse është nevoja në sahadekes, se edhe populli thot, kungullim bjoj nuk rinë gjithmon, dikur kelbet edhe e merë faqe aziz. Ka mundësin dhe shta dhe shumë dobime në zjerë për këti të regimi, Mirë po, me kash po përfundojmë, elusim Allahun subhanahu wa ta'ala, që të kemi ndobi në dunja dhe në akhiret, për krejtën e që ka i dëgjumë.